Deputetet e Partisë Socialiste i kanë konsideruar ndalimet nga ana e policisë për plagosjen e 16-vjeçarit Ali Doçi si ndalime politike. Deputeti socialist Erion Braçi së bashku me drejtues të tjerë të kësaj force politike kanë qëndruar për më shumë se 2 orë para drejtorisë së policisë së Tiranës deri në lirimin e të ndaluarve. Policia ka marrë në pyetje 9 persona, 8 prej tyre i ka liruar, ndërsa ka mbetur për t'u marrë në pyetje 21-vjeçari Arbër Ristani. Ta njerëz duan ta manipulojnë ngjarjen, që është shumë e rëndë për hir të vërtetës, është shumë e rëndë dhe ka ndodhur mund mes në një aktiviteti të Partisë Socialiste. Që dje tentuan t'i japin ngjyrë banale kësaj historie, ku ngjarja është e mirëfillt, akt dhune, agresiv mbi militant të Partisë Socialiste apo aktivist të Partisë Socialiste dhe që ka vejuar edhe sot gjatë gjithë ditës. Turp është që policia e shtetit implikohet në këtë ngjarje. Mbrëmjen e sëmërkurës, për 2 orë rresht drejtues të Partisë Socialiste kanë qëndruar para policisë së Tiranës deri në momentin kur avokati Bledar Skënderi ka dalë nga këto ambiente. Ai i tha për mediat se të rinjt janë mbajtur në polici në kundërshtim me ligjin. Sipas policisë, është arrestuar në flagrancë si dyshuar për kryerjen e veprës penale të plagosjes me dashje. Ndërkohë që sipas kodit të procedurës penale, gjendja e flagrancës mund të jetë më njëherë në momentin e kryerjes veprës penale ose qoftë oftër të policisë gjyqësore kanë ndjekur personat dyshuar dhe kanë kapur në moment. Ne mendojmë që kjo është një skenim i kryer nga ana e policisë për të vënë që është një sherr banal dhe ndërkohë që dy palët janë aktivistë Partisë Socialiste dhe kanë kryer sherrin midis njëri tjetrit, ndërkohë që absolutisht nuk është e vërteta. E cila është e vërteta? E vërteta ta zbuloj drejtësia, por kjo gjë nuk është as pak e vërtetë. Pas ditën e së martës, pas një sherri mes të rinjsh, mbeti plagosur me thikë 16-vjeçari Ali Doçi.